love you too much. It shows all my emotions go out of control. Good for you, bad for me. When I can hardly see from the tears that flow. Can't forget to breathe slow. Count from 1 to 10 with my eyes closed. Emri Laila. Mbi emri Pranaska. Vend lindje Tiranë. Ditë lindje 14/6/1961. Shenja horoskopit Binjakët. Që do të thot? Që do të thot që për një vendim që merë mate shumë. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni në natyrën tuaj? Karakterin e fortë edhe natyrën shumë të ndjeshme. Në përgjithësi mendoj shumë edhe për tjerët, po ajsa për vete. Besoni dhe ku? Besoj shumë, besoj në Zot, besoj në një forcë të mbinatyrshme. Besoj fort. Ju pëlqen më shumë dita apo nata? Më pëlqen dita, pa diskutim dita. Edhe dua ta përjetoj ditën në gjithë dimensionin e saj. Stili juaj i veshjes? Është brenda traditës familjes, është klasikja e kombinuar me modernen, por gjithmonë përshtatur natyrës time. Asnjëherë nuk dal nga natyra ime, për të ruajtur thjeshtësinë edhe klasin bashk, finesën. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni tek një burr? Karakterin, edhe shpirtin sa më të madh. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni tek një grua? Zgjuarsin edhe karakterin. Çfarë e bën të veçant një miqësi për Laila Pranaskën? E bën veçant reciprociteti. A ka shumë miq Laila? Fal Zotit, pafundsisht, në çdo kohë, në çdo etapë të jetës time, të moshës time, dhe ruaj në maksimum edhe njohje dhe miqësitë e mia të vjetra, që nga kopshi, që nga fillorja, që nga gjimnazi, që sigurisht ka qenë kohë shumë e bukur, dhe unë kam qenë ke gjimnazi Ismail Qemali, brenda kësaj lagje kemi shumë lidhje të forta, por në çdo kohë unë e vlerësoj shumë miqësinë dhe investoj për miqësinë. Romantike apo realiste? Realiste. Shumë realiste. Çfarë ka ndryshuar politika tek ju? Ka ndryshuar në mënyrën time të jetesës, ka një riorganizim total të kësaj mënyre jetese, edhe në programimin e kohës time, edhe në programimin e punës time. Gjithmonë agenda politike është një natyre krejt tjetër, ndryshon total kryekëput nga agenda profesionale, në çdo profesioni qofsh, por duke qenë se unë zgjodha profesionin e mjekes dhe kam punuar për disa vite rresht në atë fushë, nuk e kam pasur fare problem, sepse falë dhe natyrës time që komunikimi me njerëzit gjithmonë ka qenë intensiv dhe e kam bërë me dëshirë, pas një lloj problemi, politika këtë kërkon në thelbin e saj, komunikimin me njerëzit, sepse njerëzit që ti përfaqësosh duhet rreth part njohësh profilin e tyre, të njohësh nevojat, prioritetet e tyre dhe të jesh komunikim vazhdueshëm me ta, jo thjesht në periudha të caktuara siç janë fushatat elektorale, orale, por në vazhdim. Sigurisht nuk ke kur mundësi që të përgjigjesh për të zgjidhur nevojat, por në mënyrë demosdoshme duhet ti dëgjosh dhe të mbash një komunikim intensiv me njerëzit. Kjo më ka ndihmuar që edhe në jetën dhe angazhimin tim politik, unë të ruaj këtë dimension i cili është i domosdoshëm për profilin e politikani, sepse fundit pesha një politikani matet ke mbështetja që ai ka ke votusi. Cila ka qënë dhe mbetet filozofia jetës suaj?
të realizoj më të mirën ke vetja, duke u mbështetur maksimalisht në traditën time dhe duke investuar po aq intensivisht për fëmin tim, për brezin e ardhshëm. Çfarë i pëlqeni dhe i vlerësoni të jetuarit? I vlerësoj gjithë dimensionin që t'jep jeta, që nga momenti që duhet ta jetosh në maksimum, që nga rrethi i ngushtë që ke brenda mureve të shtëpisë, nga familja për cilën ti impenjohesh maksimalisht, siç impenohet prindi për ty, ti impenjohesh për fëmin tënd dhe kjo është shumë e rëndësishme, por edhe jashtë mureve të shtëpisë në të gjithë parametrat që të ofron ambienti mjedisi shoqëror, i cili është po aq i rëndësishëm mendoj unë, edhe në atë çka ne realizojmë gjatë gjithë jetës tonë. Çmendim keni për jetën që ikën dhe nuk thehet më dhe në pozicionin e mjekes, cili është koncepti juaj për vdekjen? Është keqardhje për momentin që ikën, por beteja me vdekjen edhe në atë periudhë që unë kam ushtruar drejt për drejt profesionin tim, është sfida më e rëndësishme, sepse njeriu duhet të luftojë në çdo mënyrë për jetën dhe duhet të investojë në maksimum për jetës. Çfarë përfaqësojnë rrënjët për ju, Laila Përnaska? Është një nga themelet më të rëndësishme mbi të cilat jo vetëm unë personalisht, por gjithë familja jonë, edhe sot i mbir, edhe fëmijët e tim vllaj që janë më të vegjël, 10 vjeç dhe 12 vjeç, përpiqemi vazhdimisht që të shfrytëzojmë më të mirën nga ajo që ka qenë para nesh, në mënyrë që ne të realizojmë një stad akoma më të mirë, jo vetëm për veten, por edhe për brezin e ardhshëm. Më pëlqej ka dhe ambienti, normalisht, po mbi të gjitha më pëlqen kujdesi që ke kushtuar kujtesës së preardhjes. Në gjykimin tim, por edhe nga kultura që kam marrë në familjen ku kam lindur dhe jam rritur, është shumë e rëndësishme që ne gjithmonë t'i referohemi traditës, t'i referohemi historisë, origjinës, duke kërkuar ku i kemi rrënjët tona dhe duke u munduar që ato jo vetëm t'i respektojmë, t'i vlerësojmë, por edhe t'i zhvillojmë më tej. Dhe duke qenë brenda këtij kuadri, jam angazhuar edhe vetë personalisht prej kohësh, nga që kam dhe një lloj pasioni për të organizuar më së miri arshivën e historisë familjes, një arshiv që më së pari mendoj unë reflektohet në foto, në celuloid, në ato që janë fiksuar në kohë të ndryshme, në brezat e ndryshëm, dhe që fatmirësisht brenda kësaj tradite dhe kësaj kulture janë ruajtur dhe kanë ardhur deri kene sot. Në fakt, zonja Laila, çfarë ndjen duke, mund t'u lemi edhe këtu, sepse pas ka ambientet të bollshme për të shijuar të ndonjërin dhe bisedën. Çfarë ndjen kur shfleton albumet e kujtesës? Ndjenja është shumë e fortë, sepse një rrënjët nga cilat ti ke ardhur sot, një atë që është më rëndësishme besoj unë, investimin që është bërë në breza, brenda familjes, për të arritur më të mirën e mundshme, për të kultivuar një mjedis familjar, por edhe një mënyrë jetese, një stil jetese, si pas një niveli që e kanë gjykuar vetë në breza gjithë antarët e kësaj familje. Duke filluar që nga paraardhësit, unë shikoj që është bërë një investim maksimal dhe gjykoj që ky investim është shumë e rëndësishme që të vihet në pa edhe sot. Mësoj shumë edhe unë, mësoj që çdo gjë arrihet me shumë punë, që arrihet me shumë përkushtim dhe mësoj njëkohësisht që në një rrugë që nisesh, që futesh, duhet të investosh dhe të japësh më të mirën tënde që të arrish maksimumin. Fatmirësisht, brenda gjithë familjes tonë, edhe sot me dhe ata saj të origjinës, çdo brez
duket qartë asi që ka arritur maksimumin e ti në kohën që ka jetuar për zgjedhjet që ka bërë. E kjo normalisht të bën të ndihesh dhe krenare? Absolutisht po, dhe këtë unë e kam ndjerë jo vetëm brënda vetes, sepse unë me një pjesë mirë të këtyre njerëzve që sot nuk janë më, por që janë për shumë të filluar që nga gjyshrit e mi, unë kam jetuar me to, jam rritur me to, kam pasur nga afër rreth parë për kujdesin e tyre dhe janë nga pjesët më të bukura të jetës time, që unë sot i kujtoj me shumë nostalgji. Unë kam drejt për drejt kontributin e tyre, të gjyshërve si nga i me amë, si nga i matë, për këtë kultivim që dhe unë kam arritur për veten time, por shof që kjo shkon dhe mëtej, sepse edhe i mbirë sot, edhe fëmijët tanë sot, kanë se çfarë gjejnë brenda rrënjëve të origjinës. Madje në momentin që unë arrita ta sistemoj, sidomos arshivën fotografike, në këtë nivel që ju e shifni edhe sot, i mbirë që sot është një student në vit 3 në fakultet, më qortoj, tha, o ma, si s'mi këtë regu më për para këto gjëra, sepse e vlerësoj shumë, edhe u prej nga jo që pa, edhe ai e ka si një stimul për të investuar ai për vetën dhe për të arritur më të mirën. Nëse do të kërkoja të filloje në formën e një rrëfenje, historikun e familjes tënde, na ishte një herë, si do fillonte? Atëre, na ishte një herë, në një kohë që daton nga fillim shekulli i kaluar, kur një familje, dherë në atë periudhë e vendosur në Korçë, në qytetin e Korçës, mori një vendim të rëndësishëm për të zhvendosur në kryeqytetin e Shqipërisë, do me thëmë bëhet fjalë mbas pavarësisë vëndit, bëhet fjalë për vitet 1915-1920, dhe erdhen, u shprëngullën në Tiranë duke sjell gjithçka tyren, duke u vendosur me rreth parë me trojet e tyre, me pronat e tyre, dhe duke bërë një investim të drejtë për drejtë në kryeqytet, duke ngritur më vonë edhe shtëpitë e tyre, dhe duke krijuar gjithë mënyrën e jetesës dhe aktivitetin e tyre në kryeqytetin e Shqipërisë. Mos harrojmë se Tirana në atë kohë ka qenë pak e zhvilluar, ka pasur shumë hapësira, shumë nevoja për të marrë atë formë që kryeqyteti kishte të domosdoshme, dhe unë besoj se edhe pjestarët e familjes tonë, të parët tanë që janë vendosur këtu, kanë luajtur rolin e tyre, kanë dhënë kontributin e tyre në mënyrën e tyre, sa do më që modeste që ofta jo. Dhe në gërshetimin që unë kam nga të dyja anët, si nga i matë dhe nga i me amë, historiku është shumë i ngjashëm, sepse nga familja e origjinës të nënës time, që është familja e mirënjohur Rebara, kanë ndodhur paka shumë njëta histori, janë zhvendosur nga Dibra e Madhe në vitet 1915, kanë ardhur po në kryeqytet, janë vendosur me pronat e tyre në Tiranë, madje sot e kësaj dite shtëpiat i kanë më këtu afër ke ATSH-ja, mbrapa ATSH-s dhe shkollës Ismail Qemali, dhe janë vendosur me gjithë aktivitetin e tyre, sepse dhe ato ishin mjeshtra në fushën që i këshin zgjedhur, në fushën e punimeve me qëndistari të llojeve nga më të ndryshme, dhe që në vazhdim ngritën këtu gjithë aktivitetin e tyre, duke bashkëpunuar gjithnjë më gjërë me familje mjeshtrie që njifeshin ato vite shumë në Tiranë dhe që të gjithë bashkëpunonin me njëri tjetrin. Kombinime, fatlume për kohën? Besoj se janë kombinime fatlume. Në qofë se do shikojmë palën nga origjina e Timeti, është i mirënjohur i mgjysh, Jonus Korça, ose Jonus Përnaska, njifet, i cili ishte një nga talentet e ralla, do të thoja, në fushën e modës. A i stilonte dhe qepte vetëm për femra, arriti që të hapi salonin e partë të modës në Tiranë, ne në një foto kemi fatmirësisht të fiksuar edhe punishtën kuat
ato realizonin punën e tyre. Dhe jo rastisht, ky salon mode u hap mund qendër Tiranës, ke ish garnizoni përballë parlamentit sotëm, jo vetëm për vendodhjen si vend i qendrës që kryeqytetit, por ishte përballë shtëpisë mbretërore, pallatit mbretëror, se nga klientet shumë besnike të tij kanë qenë dhe princeshat, motrat e mbretit Zog, madje edhe mbretresha Geraldine, pasi u martua dhe erdhi në Tiranë, ka qepur ke ngjysh. Kështu që gjithë aktiviteti lidheshe me fushën e modës, ato punonin shumë edhe me vendet fqinje. Vendi fqinj i pari ku shkonin shpesh ishte Greqia, kryesisht Selaniku, dhe më vonë kur gjithë aktiviteti dhe familja u zhvendos në Tiranë, punonin shumë në Italin, kryesisht Milanon. Dhe një pjesë e mirë e fotove janë ende sot nga aktiviteti i tyre në Milano. Kam pasur një traditë që edhe fëmijët i merrin në vete, i mat në atë kohë ka qenë fari i vogël, nga 9 muaj është udhëtimi i parë që ka bërë në Milano dhe ka të fiksuar fatmirësisht edhe me foto. Edhe në vazhdim 3-4 vjeç, 10 vjeç, shkonin gjithë grup, shkonin edhe për punë, shkonin edhe që merrin eksperjenca andej dhe gjitha mallrat, materialet përdornin shumë copat më cilësore të kohës, i merrnin që andej dhe i sillnin pastaj punonin në Shqipëri. E pra, ka ekzistuar moda. Megjithatë, ne jemi dëshmitar të asaj arkive të fotove, sidomos të familjeve me vlerë dhe me tradita shqiptare, të cilët në atë periudhë janë veshur bukur, kanë pozuar bukur dhe kanë të dokumentuar një arkiv me vlerë të fotografisë që shpesh kemi thënë, ja, sa bukur janë veshur, gjyshet tona, duke shmangur më pas atë periudhë që erdhi kur u bëm të gjithë pothuajse njësoj. Por nuk duhet mohuar që ka ekzistuar kjo periudhë. Janë faktet, janë gjithçka që ne trashëgojmë sot nga ajo periudhë. Madje Saltaneti ka qenë një jashtëzakonshëm. Edhe mënyra e veshjes, kishin veshjet e tyre për në shtëpi, që quheshin rrobat e shtëpisë, rrobja e drekës. Kishin veshjet për të dalë, kishin veshjet për mbrëmje, madje edhe shtëpia ishte ndërtuar në atë mënyrë, ishte salon i madh i ndëtjes, ishte një salon shumë i madh i ballove, i kërcimeve, një salon tjetër i quhej se salloni i ngrënies, i bukë, dhoma bukës i thonim ne, që ishte një tavolinë shumë të madhe, se gjithmonë priteshin, përcilleshin miq dhe është interesante se edhe lidhjet që kanë bërë në vazhdim, edhe martesat që kanë bërë edhe gjithë njerëzit tanë kanë qenë kryesisht me familje autoktone tiranëse dhe kemi lidhje me fisat më të mëdha në Tiranë, duket vetë miqësia i afroi i gustoi shumë më tepër këtë lloj marrëdhënies dhe kalonin për te miqësisë, bënin dhe krushqi, sepse ndiheshin mirë me njëri tjetrin dhe kishte një integrim perfekt midis të gjitha këtyre familjeve. Ne për shembull kemi lidhje të drejtë për drejta me familjen Këllezi, unë jam lindur dhe rritur me gjyshe nga familja Këllezi këtu në Tiranë, autokton që e kanë shpinë më mrapa 15 kaçit sot e kësaj dite. Gjagjaj Timeti është lidhur me familjen Qosja, që gjithashtu janë nga familjet më të mëdhaja në Tiranë. Gjagjaj tjetër me familjen Tabaku. Do me thënë nuset i kanë marë nga shumë familje tiranëse, edhe nga ana e nënës time. Familja Rebara, familja Kazazi, janë lidhur me familjen Mëniku, familjen Murthi, familjen Mema, me Demat kemi prapë krushqi, me Kodrat krushqi. Ishte interesante mënyra se si kanë organizuar jetesën e tyre, sepse duke të ndiheshin shumë më mirë që të gërshetonin edhe traditat dhe kulturat dhe të lidheshin shumë ngushtë me njëri tjetrin. Itali, nën mush. Aty jam, po, nëna ime në vitin 1933. Këtu, vitin 1935. Unë, vitin 1951. Bashortja ime,
në vitin 1951 ajo. Ua kozake. Po. Kjo është motra ime në vitet 50. E stiluar nga babai? Nga baba, komplet, komplet. Ky është babai me dalin tim. Dal në Greqi. Ky është babai im, dal këtu në shtëpi. Halla ime në vitet 30. Kjo është Lala, kjo është djali Adi dhe kjo është groja. Gjyshja. Babai me nënën në vitet 33. Po çmot bukur keni pasur në atë kohë. Ja, shive, ja. Këtë nëna ime në vitet 24. Dhe në 25 në ka vdek. Groja në 59. Kjo është vitet 56. Këtu janë nëna ime, goca e hallës, kjo është nusja e gjajës, halla, burri i gocës hallës, jaku është në gjyshja, që do më dilëshin familje. Po çfarë fati ti je që emancipuar në atë kohë? Ja, shive, shive, gjyshja ime në atë kohë, dilëte në bulevard. Kurse këtu është saloni, që është këtu ka shia shpia tjetër, është akoma janë për rëtukë, jo, me një mbulesit. Këto perde kanë degeneru, nuk janë më, por kanë dhejtë diri shumë vëllë. Ndërko, tani mikrofonin do t'ja kaloj Lajlës. A dim përse? Se ata ka bën veshin shumë gjatë kohës që ja ke shpjeguar gjithë të gjëra. Fotot janë përzgjedhur nga më të mirat. Këtu është i matë prapë i vogël, me nën e ti, kjo borë i shtëpisë. Këtu janë vetë e vogël. Unë isha kukla modele e tim gjyshi. Që në maternitet kam dalë kështu, siç më tregon të ime ëmë, me një takëm mërmeri, me port beben, dhe përsa koha ishte gjallë, a i më mbanë të mua si një modele që njërësit më ndalonë në rrugë. Kam pasur veshjet nga më të bukra dhe më të veçanë. Farë qefi. Fatë mirësisht e trashigoj ime ëmë, mori ko gjatë zanat prej ti, dhe më mbanë të ajo veshja, se sidomos deri para 90-ës, s'kishe shanse të gjehe veshjen të tregu një bëja gjithë shka brënda shpis. Këte i qepja nga gjyshi tjetër, nga erebarat i qëndisja, kështu që isha e kompletume nga gjitha anët. Këtu është shifti i mëmë me timatë në Pogradec, apo ishin fejuar. Është një kujtim shumë i bukur i asaj kohë. Dhe veçanta e kësaj familje që bëm për shtypje sot, e kësaj dite është se im gjysh, Jonuzi pra, kur është martuar që mori nënën e timeti në Korç, nga familja Gjoli, nga gja e njohur në Korç, dhe ato të vendosë mund të qëndër të Korçës, ke ma po e kanë shpinë sot e kësaj dite. Për të shkuar nga Tirana në Korç, në atë kohë kishte linja aerore, kishte avion. Dhe ai mori një avion angazhe për të futur gjithë krushit me vete, shkoi mori nusën dhe ja ku është foto e avionit. Edhe kjo është një pjesë shumë interesante e arshivës. Këtu jemi prapë unë me tim vllahën e dy fëmijëmi, unë jam më e madhja, im vllah është më i vogël se unë. Jemi në oborrin e shtëpisë me nënën. Këtu është tërgjyshja ime, gjyshja Timeti, që s'ka punu fare gjithë jetën e vetë, është marrë vetëm me familjen, ka qënë në natyrën e saj shumë e fortë si karakter, madje këto e cilësonin si politikanen e familjes. Tukë që unë i delë për jasaj e kam marrë, sepse ishte... E ke gjetë rënjët shumë mirë, a? Kam gjetë, sepse ishte që ndiqte jetën politike, atër ishte koha luftës, ndiqte me shumë pasion, merte pjesë në debate, me burra kërësisht, sepse në atë kohë gratë ishin më të requra, po kjo ishte shtylla shtëpisë dhe kanë respektuar në maksimum deri në fund të jetës saj. Kjo është fotokrenaria, më besoj, e? Kjo është fotokrenaria, sepse ky është salon i modës në atë vendodhje që unë shpjegova, dhe këtu janë tre vëllezrit, Jonuzi, Qeremi dhe Abazi, duke punuar brenda punishtes tyre. Këtu ato stilonin, këtu bënin gjithçka. Ndërsa këto janë prindrit e nënës time, Baudini, Erebara dhe nëna Jeti, edhe ato janë nga njerëzit më të mrekullueshëm që unë kam pasur shansin të kem të pranishëm në jetën time. Im gjysh Baudini në moshën 15 vjeçka në Tiranë, ka ardhur nga Kairo, mbasi kishte marrë atje zanatin e qendistarisë. Solli shumë lloj makinerish, hapi për herë të parë në Shqipëri atë lloj aktiviteti, pastaj edhe me vëllezrit e tij, por gjithçka që
qepeshe që ndiseshe brënda shpis, ishte nga duart e ti, janë në martesën e tyre dhe gjyshja jo rasisht ka veshur një takëm dimit të Tiranës. I qëndisur, i qepur nga vetë gjyshi, edhe për të respektuar familje Tiranëse, edhe për të vlerësuar traditën e kryeqytetit. Këtu është në martesën e nënës me dy prindrit e saj. Këtu jam unë me tim gjysh, jam e vogël, jemi kjo borë i shpis. Mu më kishte si ikonën e vetë, se nga që isha dhe fëmija e parë në shpi, a i më bante shumë afër, më bante mazë një perudh edhe flinte me mua, kështë qef që të më kishte ku do afër. Më qef të gjërat i stilon të brëndanatës, kujtoj këse festa një majtë për kalamajtë në atë kohë qef i madhë, dhe kujtoj që një natë të nesme njështë festa, unë nuk isha fustan tri. Edhe isha shumë e mërzitur, rash me fletë, kur jam ngrit njesu në kështë mbaru fustanin, edhe atë fustan edhe atë e kam të ruajtur. Kurse këtu është gjithë familja me nën Rakiben, me tim gjysh, edhe të tre fëmijë, tim matë, të qaj, edhe halla, dhe të gjitha veshjet janë stiluara prej ti. Ky fustan është sot e kësaj dite, dhe është një nga fustanet më të bukura që mund të gjehen. Nuk ka firmë që të kërkosh, ku do është në garderobë, akoma? Nuk e gjehë, që ta gjesh këtë, është akoma në garderobë. Kështu që janë të gjitha fiksime në celuloid të episodeve të momenteve të ndryshme tjetë. Edhe këtu janë gjiro në bulevardën e Tiranës në vitet 40, kur ende ishte koha e luftës, e njëta gjësh. Dhe këtu kjo është ke rruga e ish hotel Pezës, dhe aty është i matë prapë nën muajsh me nën me ti të dalë në Itali, kur kanë qënë gjithë si shkonin për punë që i realizonin dhe andej. Pas ka të drejt, Laila, që thot që nga kujtesa ju ngjan ju. Pra, si të thuash, atë historikun e familjes të rrëfyer her pasere, Laila nuk e ka quar dëmë. Për kundra zi, e ka përthithur shumë mirë, ose e ka pjesë të vetës. Shumë e rëndësishme për mua, ka qenë shumë e rëndësishme në gjithë kultivimin tim, gjatë gjithë jetës time, për çdo gjë që unë kam njësur dhe kam realizuar në jetë, si në periud në shkollës edhe në periud në karierës, kam pasur një mbështetje të jashtë zakonshme nga familia ime, ka qënë gjithmonë shtylla ime e piqëndra dhe ka pasur një rol të pa diskutushëm në gjithë arritje dhe sukseset e mija, ma di duke pas këto loj lidhjesh, duke pas këto loj farefisesh, me ka një shumë miqësi dhe lidhje të ndërsjelta, mu më dimoj shumë kjo dhe kur hyra dhe garova për politik, sepse është punë votash dhe kur ke njof jetë më dhaja, dimon pa tjetër dhe në këta aspekt, se tonë gjithë kena gocën tonë dhe do mështesim gocën tonë. Sepse i ka menaxuar mirë lidhjet, i ka ngjarë gjyshes, asaj gjyshes që menaxon të shtëpinë. Po, sërgjyshes time, asaj që ishte komandante për gjithë këta tjerët.